Ti që ki TikTok, a ke ditë që, për shembull, çdo video që e këqyr ti të regjistrohet dikun? Po ti a ke ditë që çdo video që e këqyr mundesh me lëshy dikun? Që, për shembull, mund me të këqyr dikush, të shes çfarë video ke këqyr, ti i thu: "Jo, s'di, unë s'kum këqyr", ti thotë: "Jo, e ke këqyr, tash të kallzoj." Kështu që unë ju kallzoj para kohe, që ku mi fshin ato video, mi hek krejt pe aty në bo, nëj TikTokin. Ti që se ke dit, mos e kom dit, po ti që po kom dit, qaj ati që se ka dit, se ati baki s'e dit, po veç ti t'ja thu që shtu kot. Nëse rroni, bani follow, ruaj video që ne shokit. Qyre videon. Qyre një, shkëm të TikTok të sëshën, e lyp mi këto yllin. Që ku ma ylli këto, edhe prej këto apet me lyp, edhe del që qefshe, e prej këto, edhe dalin këtë video që i këqyrë mas mrami. Për 180 i ki video, që e prej këto shto, që të pikën që, edhe këtë lëshën ja ban. Tak, delete, nëj. Ti që se ki ditë, qyre videon edhe bana aty pastraj TikTokit se të ka ngarku, a ti që po thuaj kom ditë pa e ditë, edhe ti se ki ditë, qaj ati që se ka ditë. Ciao, ciao!